Mbetjet nga qeset plastike paraqesin rrezik serioz mjedisor për shëndetin e njerëzve dhe të kafshëve. Prej datës 1 qershor të këtij viti, u ndalua prodhimi, tregtimi dhe përdorimi i qeseve plastike një përdorimshe në territorin e Republikës së Shqipërisë. Kjo nisme ndërmarrë nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit, shihet pozitivisht nga ekspertët e mjedisit, pasi ndikimi kryesor i qeseve plastike në mjedis është se duhen shumë vite që ato të dekompozohen. Mbetjet plastike janë një plag e rëndë për shëndetin e njeriut një dhe jo vetëm kaq, por edhe që ndërhyn ose që ndikon direkt edhe tek biodiversiteti, duke filluar që nga qenjet e gjalla më të vogla, organizmat më të vogla deri tek organizmat më të mëdha. Nuk mund të them që është minimizuar, por ka filluar që disiplinohet, por duhet të them atë që nuk është kaq e thjeshtë që të eliminohet brenda një periudhe shumë të shkurtër. Duhet të bëjë një krahasim, në qoftë se një qese plastike që ne shikojmë në të gjitha anët, në qoftë se krahasojmë me periudhat e tjera, ajo ndodhej gjithkund, qoftë në sheshet e depozitimit të miratuara nga këshillet bashkiake, po ashtu edhe në rrugë, poshtë rrugës, anës rrugës, mes liçenit, poshtë liçenit, brehut liçenit, pra në të gjithë pikat e gjeni kudo këtë ndotje. Por duhet të them që në qoftë se një qese plastike përdoret vetëm për 30 minuta, pra për një gjysëmore, pra një përdorimshe, ajo procesin dhe kompozimit të saj e ka nga 100 deri 500 vjet. Pra që do të thot, ka një qëndrueshmëri në dekompozim që mund të shkojë një periudhë shumë brezash. Do të thot që do ndikoj tek shëndeti i disa brezave edhe kjo trashëgohet tek brezat e tjerë. Male shton mëtej se nuk mjaftojnë vetëm ndëshkimet me gjobë për shkelësit e ligjit, por nevojitet mëtej për ndërgjegjësim, sidomos i brezave të rinj. Është mirë që të bëhet sensibilizimi kryesisht tek shkollat, tek brezi i ri, sepse qoftë nga kjo kronik televizive që jemi për momentin, po ashtu edhe në aktivitetet e përditshme, duhet të jemi të qartë që nuk është e mjaftueshme të bëhet vetëm sensibilizimi ose një këshill ose një ndëshkim nga ana e personelit që shërben në një zonë, qoftë në një zonë të mbrojtur ose në një zonë të lirë. Por, në qoftë si referohemi këtyre që thashun që ndrushmërisë së efekteve negative që ka plastika tek shëndeti njeriut dhe shëndeti i gjallësave të tjera, duhet të them që është me shumë rëndësi që të edukohet breziri. Ligji për ndalimin e qeseve plastike ka hyrë në fuqi që në datën 1 qershor, por qeveria vendosi që për një periudhë 1 mujore të mos aplikonte gjobat, duke bërë një fushat informimi lidhur me ligjin për ndalimin e qeseve. Ndërkohë që duke filluar nga 1 koriku, ka hyrë në fuqi vendosja e gjobave ndaj subjekteve që përdorin qese plastike të ndaluara nga ligji.